Mirë, jemi rikthyer sërish në studio, këtë herë për të ndalur në horoskopin për ditën e sotme, do të kemi në lidhje të drejtë për drejtë Jorgo Pullën. Jorgo, përshëndetje. Jemi këtu me parashikimin e ditës sotme, Entela. Po. Duket se një nga takimet që mund të bëheni mbas orës 16, do ishte mirë për juve të shkoni shenjën sepse keni mundësinë të shenjë së dashit, duket se ndryshojnë mënyrën dhe mundësinë që ata kanë. Por ka dhe diçka shumë të madhe tani në lidhje me punën, në lidhje me vendimet që mund të merren. Një ndryshim i madh që mund të keni juve është momenti tani për sa përket punës. Në lidhje me çështjet shpirtërore, lidhjet me ujor dhe virgjëresh është idealja. Të shenjës së demit do duket se duhet pasur kujdes dhe vëmendje në disa takime dhe jo vetëm kaq, por i përkisni shumë ndikimeve pozitive dhe mundësive të reja që keni tani atutje. Duket se gjërat janë në favorin tuaj, është një moment mjaft i mirë për sa përket karrierës tuaj dhe punës, por gjithashtu ka diçka shumë të madhe për punën aktuale, por dhe vendimet që juve do të merrni tani atutje. Megjithatë, është momenti juaj dhe korrektesa juaj që ju mban mbërthyer në fushën ekonomike dhe financiare dhe momente të reja që keni tani atutje në fushën e punës. Çështja shpirtërore lidhet me peshore dhe peshk është idealja. Binjakët kanë një ndryshim mes asaj që do bëjnë, mes asaj që duan të realizojnë, sepse çdo gjë mund të shkojnë sipas planeve të tyre në fushën e punës, edhe pse juve i keni përdorur me qira ose për të marrë, është momenti juaj për të zgjidhur dhe të keni një të ardhurat të mjaftueshme për vazhdimsinë. Çështjet që kanë bërë manë shpirtërore lidhet me dash dhe me shigjetar kujdes. Gaforet të duket se ditën e sotme kanë ditë shumë pozitive, meqenëse dita e Mërkurit është ditë shumë pozitive dhe Mërkuri u jep mundësinë e takimeve, e bisedimeve të rëndësishme që mund të keni, është pikërisht momenti që mund të zgjidhni gjithçka doni dhe dëshironi në kohën tuaj dhe momentet janë ato që ju bëjnë të ndjeni mirë juve dhe të tjerët. Çështje shpirtërore lidhet me akrep dhe dash vëmendje. Luanët duket se ditën e sotme e kanë si ditë mjaft me fat për arsye të punës dhe takimeve. Por mbyllur një ngërç që nuk duhet të dalë mbi sipërfaqe. E mbyllni po. Për juve që jeni në role kyçe, juve që keni çekiçin, bëni kujdes, firmosje diku, bëni kujdes, keni kohën akoma, sepse, si që kam thënë në fillim të muajt, ka një ndikim shumë të madhë këj muaj tetor, se është thikë me depresa, ka dhe karoton, por ka dhe gjërat tjera, kështu që kujdes, mos u nxitoni. Në çështjet që kanë të bëjnë me çështjet që lidhen me anën shpirtërore lidhet me ujor dhe shigjetar duket perfekte. Të shenjës së virgjëreshës kanë japin rëndësi çështjeve të punës, rëndësi gjërave madhore që ata kanë, por dhe i moment është ideal për sa përket vendimeve që mund të merrni, për sa përket kohës juve keni, dhe çdo gjë mund të shkojë drejt ashtu siç ju keni pretenduar dhe mendoni. Çështja shpirtërore lidhet me dash dhe me briçap duket se është perfekte, por se një njohje me peshk bini pas sepse ja vlen. Peshore duket se janë në qendër të vëmendjes për sa përket të kësaj periudhe, është periudha më e mirë do ta thosha unë kështu, sepse ka të bëjnë me takime pune, ka të bëjnë me mundësitë të reja që do të kenë, ka të bëjnë me gjëra pozitive në vendime që do të marrë në kohën e duhur, në momentin e duhur, një çështje ekonomike financiare zgjidhet pikërisht tani dhe shumë gjëra të tjera do të ndikojnë pikërisht tani në këtë periudhë. Prandaj nuk keni pse të mshqetësoheni, por mund të ja gjini vetëm kohën, se kohën e dini ju, por ka dhe diçka shumë të madhe në vazhdimsi. Në çështje që lidhet me karrierën, e keni mundësinë juve të shenjës së peshorës, kurse anën shpirtërore bëni kujdes me binjak dhe me akrep, kurse me luan dhe me binjak është idealja. Akrepët të duket se ditë nësot me e ka një ditë paksa të vështirë me angazhimet të shumëta, mjaft angazhimet që ata kanë, por në krahën tjetër mund të realizojnë gjërat të paralizuar për para, një moment shumë pozitiv tani, sepse keni mundësin, jep mundësive të stuaj për të pashtë që do të bëni në takimet të rëndësishme në fushën e punës e karierës, por gjithashtu është një diçka tjetër si mund të lidhet me punën aktuale tuaj. Është një moment që shumë pozitiv, një diçka shumë e rëndësishme në vendime që do të merrni në kohën e duhur, në momentin e duhur, por gjithashtu ka dhe diçka të rëndësishme në anën ekonomike. Keni një rritje, sado rritje, po është rritje kjo dhe është një mundësi e mirë në vazhdimsi. Në çështjet që kanë të bëjnë me anën, sepse këtu lozet një rol shumë i rëndësishëm në kohën e duhur, momentin e duhur, në anën shpirtërore lidhet me luan dhe me peshk është idealja. Shigjetarët do duket se e kanë stafetën dhe për sa përket ditës së sotme, sepse duket se në anën ekonomike financiare janë në rritje dhe jo në zbritje, në çështjet disa shpenzime që mund të kenë të tepërta, mundoni që ti
t'i ulni pak sepse nuk është kohë për shpenzime. Çështjet që kanë bënë manë shpirtërore lidhet me dem dhe me fikërisht është idealja. Bërçapët duket se e japin rëndësi momentit dhe mirë bëjnë sepse momenti është ai që ju bën të ndjeni superior juve të shenjës së bërçapit në fushën ekonomike dhe financiare. Në lidhje me disa takime që mund keni tani në këtë periudhë, do janë takime e pozitive, janë takime që i japin rëndësi gjërat që doni të bëni, japin rëndësi asaj çka keni dhe momente ideale në vazhdimsi. Çështja shpirtërore lidhet me dem dhe peshore është perfekt. Ja. Ujore duket se tani ka ardhur momenti që juve të zhvilloni gjëra të reja në fushën e punës, të bëni takime me persona të rinj. Është momenti. Ka ardhur koha që juve të keni një ngritje në detyrë, e keni këtë mundësi. Anë shpirtërore, kujdes me akrep, me krep dhe gafore, kurse me peshore dhe me dashë shitalja. Peshqit janë qendra zodiakale e mundësive, e rëndësive që japin, por dhe i moment që ata kanë në çështje të ndryshimeve të mëdha që ata do kenë tani atutje, dhe është një moment mjaft i mirë dhe historik, përse përket ndryshimeve, përse përket mundësive, dhe është një çështje shumë pozitive, madje ideale në zhvillime të reja, në mundësi të reja që ju jepet, por nuk keni pse të shqetësoni sepse peshqit janë mbeten shenja perfekte në fushën e punës tyre. Çështjet shpirtërore, se çështjet shpirtërore kanë bënë shumë me disa ndikime, por bëni kujdes mos u nxitoni. Antela. Po, Jorgo, falenderoj për parashikimin e yjeve për ditën e sotme.